ngjela i qirë maskën presidentit dhe lëshon para lemërimin e fort. Avokati Spartak Ngjela përmes një postimi në rjetet sociale ka analizuar gjendjen e shturur mendërisht të Ilir Metës si pas ti. Ngjela ngre pyetjen se tani që nuk u shkarkua përse Meta është kaq i trembur. Nga të dy këta ndryshime, Metën e tremb koalicioni me një listë, se kështu nuk manipulon dot. Me këtë sistem, ai nuk blen dot vota, sepse blerja e votave bëhet masive, kur votimi bëhet vetëm për partinë. E pra, ky na qen kam lefi Metës, shkruan Ngjela teksa e paralajmëron se kot shqetësohet presidenti, pasi do të likuidohet para procesit zgjedhor të 2020. Postimi i plot. Shqiptarët po presin nga politika amerikane likuidimin e klasës politike të korruptuar në Shqipëri, kurse heronjt e korrupsionit janë hedhur në sulm luftarak, por me armë të zbrazura. Një nga këta është presidenti Meta. Pse Meta është kthyer sot si një person i çthurur mendërisht dhe kundër amendamenteve të kushtetutës? Përse e ka këtë mbledh patologjik? Për listat e hapura apo për ristrukturimin e konceptit të koalicioneve parazgjedhore? Shenjat janë të qarta, a i trembet ndryshimit të konceptit për koalicionet parazgjedhor, që tani duhet të dali në garën zgjedhore me një listë dhe me një kryeministër. Atëherë, pikërisht për këtë na duhet të theksoj me një gjykim të drejtë për drejtë se Meta është kampion i manipulimit të zgjedhjeve në Shqipëri. Banditizmi i tij spikat i qartë në zgjedhjet e vitit 2001. Në fakt në këto zgjedhje ai përsëriti në mënyrë identike alatin e tij të tanishëm. Meta atëherë imitoi plotësisht Berishën e vitit 96. Edhe Meta si Saliu i 96-s futi policinë e shtetit për të mbushur kutitë dhe fitoi me Partinë Socialiste një pushtet kryeministror politik të grabitur me anë të policisë së shtetit. Meta ishte kryeministri më banditesk që kishte parë Shqipëria. Ai tregoi në vitin 2001 një pasion psikokriminal për pushtet. Me pushtetin si kryeministër në 2 vjet ai vetëm grabiti shtetin dhe shoqërinë, derisa Fatos Nano e rrëzoi në vitin 2002. Këtu na duhet të rikujtojmë dhe duhet të kuptohemi se as Saliu i 96-s dhe as Meta i 2001 nuk kishin para. Kjo ishte arsyeja që në ato vite të dy përdorën policinë e shtetit për të mbushur kutit e votimit, pasi këtë lloj policie më parë që të dy e kishin strukturuar si një njësi ushtarake personale. Por të dy këta sot mund të quhen kampion të korrupsionit në Shqipëri, por dhe të shitjes së interesit kombëtar. Gjithsesi, ndërkohë të dy këta janë përballë hetimit, që do t'ju bëj byroja kombëtare e hetimit, por dhe në shqetësimin e ndryshimeve kushtetuese. A ka ndonjë motiv të veçantë korrupsioni Meta në Shqipëri? Metziu donte pushtet, por nuk ishte i pranueshëm sepse nuk artikuloi dot intelektualisht. Prandaj pasioni psikikës së sëmurë e hodhi në korrupsion banditesk për të fituar para. Pikërisht për këtë sepse do t'i dueshin para për të blerë dhe manipuluar zgjedhjet. Meta së pari vodi shtetin deri në 2002, kurse Saliu e vodi më vonë shtetin që drejtoi, që nga 2005 deri në 2013. Na duhet të theksojmë këtu se Saliu për 4 vjet 2009-2013 e ndau me Metën vjedhjen e shtetit, derisa ky si zëvendës kryeministri i qeverisë Berisha u kap me bllok në dorë duke vjedhur, por nuk u dënua se e shfaqësua gjyqtar të korruptuar të gjykatës së lartë, që tani janë të përjashtuar nga sistemi si të pasuruar në mënyra të palishme. E pra pas gjithë këtyre, pse ndihet sot i trembur Meta me ndryshimet kushtetuese të javës së fundit? Dy janë aspektet e amendimit të ri kushtetues, listat e hapura me anë të cilave shqiptarve pas 12 vjetësh votojnë për një emër konkret dhe koalicionet parazgjedhor që duhet të janë tani të strukturuar me një listë të vetme për të gjithë partitë e koalicionit. Nga të dy këto ndryshime Metën e tremb koalicioni me një listë, se kështu nuk manipulon dot. Me këtë sistem, ai nuk blen dot as vota, sepse blerja e votave bëhet masive, kur votimi bëhet vetëm për partinë. E pra, ky na qen kam lefi Metës. Por kot shqetësohet Meta për ndryshimet kushtetuese, se ai do të likuidohet për korrupsion përpara se të nisë procesi zgjedhor i vitit 2021.